Gjitha pra dhe një herë të gjithve, besoj tashmë skuadrat janë të plota. Faleminderit dhe mentorve dhe antarëve të juris. Sot ka qenë një ditë e gjatë maraton me 6 përballje të 12 skuadrave dhe aktualisht janë duke u zhvilluar 2 përballjet e fundit paralele, ndërkohë që ne jemi bashkë tani me Universitetin Barleti dhe Institutin e Studimeve Europiane, njëkohësisht po zhvillohet dhe përballja midis Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe Fakultetit Ekonomik të Universitetit të Tiranës. Dëshiroj që t'ju rikujtoj rregullat, nëse do të mundet të keni kamerat e hapur për sa i takon folësve, kështu që mund të kemi një ndërveprim sado pran dhe të ngjashëm atij fizikut pavarësisht thanave. Ndërkohë të mbani mikrofonët mbyllur ndërkohë që flasin antarët e tjerë të juris. Rregullat janë të njëjtë, pra në momentin që hidhet shorti për pozicionet pro apo kundër dhe për temën, fillon skuadra pro, sipas radhës e ndjekur me alternimin e skuadrës kundër dhe më pas do të bëhet debati midis liderave. Pra mund ta merrni fjalën vetë si në rastet e tjera. Në rregull, atëherë, duke qenë se neve tashmë njihemi me njëri tjetrin dhe kjo është seria e përballjeve mbas atyre që kemi patur brenda universiteteve, nuk do të kemi një prezantim të antarëve, por do të fillojmë me hedhjen e shortit. Atëherë, besoj shihni ekranin tim. Si fillim do të vendosim i dispozicioneve të skuadrave. Okej. Pra do të vendosim se cila nga skuadrat do të mbaj pozicionin pro. Pozicioni pro në këtë debat do të mbahet nga ekipi i Universitetit Barleti në mentorimin e profesoresh Esmeralda Hasanaj dhe pozicioni kundër nga Instituti i Studimeve Europiane në mentorimin e profesoresh Doris Malaj. Por mbi çfarë teme do të debatojmë? Po ndaj sërish ekranin me ju. Atëherë, tema e sotme është integrimi europian thellon dhe përmirëson demokracinë dhe shtetin e së drejtës në Shqipëri. Pra pro është skuadra. Edhe një herë po e vendos në chat të gjithë temën dhe pro është skuadra e Barletit dhe kundër ISE. Mund të filloni kur t'jeni gati, ndërkohë që antarët e juris i kemi të gjithë në linjë dhe besoj jemi të gjithë gati. Nuk e di, ndoshta nëse keni ndonjë paqartësi për formulimin apo temën që ta sjellim para se të fillojnë debatet. Ne jemi shumë të qartë, kështu që nëse mundemi, atëherë po filloj. Përshëndetje të gjithëve. Në kuadër të integrimit europian si thellues dhe përmirësues i demokracisë dhe shtetit të së drejtës në Shqipëri, unë doja ta filloja në fakt me një historik, sepse është vetë historia ajo që na ka provuar se me integrimin dhe antarësimin e shteteve në Bashkimin Europian, demokracia dhe shteti i së drejtës është përmirësuar, sepse shtetet në fakt kanë konsoliduar proceset e tyre demokratike. Dhe nisem këtu për të thënë se shtete si Greqia apo Kroacia janë një shembull i kësaj. Shqipëria në fakt vlerësohet që të ketë përfituar nga procesi i integrimit në Bashkimin Evropian në aspekte të së pari të fuqizimit të aktorëve politik. Që do të thotë në terma formal, sidomos gjatë intervistave të thelluara që janë zhvilluar, është vënë re se aktorët e përfshirë në proces kanë nënvizuar anën normative të procesit. Që do të thotë, është përmirësuar kuadri legjislativ së pari. Së dyti, është bërë një vendosje e standardeve të përbashkëta në shtetet të cilat antarësohen në Bashkimin Evropian. Prandaj kjo gjë vjen sigurisht edhe me Shqipërinë që nga fillimi i marrëveshjes të stabilizim asocimit. Së treti,
vjen një asistencë financiare. Së katërti krijohen kapacitete për çështje të brendshme dhe sigurisht edhe për çështje të sigurisë. Shqipëria, për të kthyer tek Shqipëria, ka përfituar nga procesi i integrimit dhe funksionimi i institucioneve në termat të së pari të zhvillimit të institucioneve njerëzore përmes programeve të asistencës që kanë ardhur nga Bashkimi Evropian. Së dyti kemi një koordinim ndërinstitucional më të plot. Së treti kemi shtysën për një pavarësi institucionale dhe këtë gjë ne po e shohim me formimin e KLD-s, në formimin e KLP-s. Së katërti kemi intensitetin për shpejtësi dhe për përmirësimin e cilësisë së funksionimit të institucioneve me kapacitetet e tyre teknike. Gjithashtu një argument tjetër është fakti se përmirësimi ka ardhur edhe përmirësimi i proceseve demokratike në kuadër të zgjedhjeve dhe ndërmjetësim në zgjidhje në situatave të polarizuara, të cilat ne në Shqipëri kemi pasur shumë përpara. Prandaj sa i takon politikbërjes, vendimarrjes dhe llogaridhënies, vlerësohen si përfitime shtysat të cilat kanë ardhur nga presioni i Bashkimit Evropian, i cili ka qenë i vazhdueshëm në institucionet për kuadrin ligjor dhe mekanizmat për proceset e konsultimit me aktorët e tjerë në shoqërinë shqiptare. Ne themi se absolutisht kemi përfituar në kuadër të thellimit dhe përmirësimit të demokracisë dhe shtetit të së drejtës në Shqipëri. Faleminderit. Përshëndetje, shumë faleminderit për të gjitha argumentat e parashtruar në fakt nga lideria e skuadrës afirmative. Sigurisht disa fakte që ndrojnë, veçanërisht faktet që bëjnë një farë rishikimi historik të ecurisë që ka pasur procesi integrimit evropian dhe përfitimeve që ka sjellë specifikisht për vendet që janë antarësuar në periudha të ndryshme. Megjithatë, për të folur konkretisht për Shqipërinë dhe për ta konkretizuar situatën me të gjithë tiparet që përbëjnë dhe kushtëzojnë integrimin evropian të Shqipërisë, duhet kemi parasysh faktin që vetë integrimi evropian i Shqipërisë nga viti 2020 e tutje, në periudhën që do të vijë, do të kushtëzohet nga metodologjia e re që bashkimi miratoi në shkurt të vitit 2020, e cila në fakt ka shumë problematika që pengojnë fuqizimin e demokracisë dhe shtetit të së drejtës në vend. Arsyeja kryesore dhe primare për këtë është fakti se në radhë të parë metodologjia në mënyrën se si përcakton ecurinë se si do të bëhet integrimi i Shqipërisë më tej fuqizon shumë më tepër faktorin politik të dakordësisë, duke bërë të mundur kështu që vendet anëtare të tjera të Bashkimit Evropian, në momentin kur të jenë realisht duke gjykuar vlerësimet ose jo, angazhimet ose jo, ecurinë ose jo të Shqipërisë në demokraci dhe në shtetin e së drejtës, në fakt më shumë ta shndrojnë këtë në një lojë politike. Deri përpara metodologjisë, në fakt ka qenë Komisioni Evropian ai që udhëhiqte procesin dhe shtetet anëtare më pas nuk përfshiheshin në teknikalitete, por vetëm në fund në momentin që jepej dakordësia për antarësimin ose jo të vendit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë që sot me metodologjinë e re ato mund vendosin veton edhe për çështje politike dhe duke e shndërruar të gjithë procesin e antarësimit të Shqipërisë në një ngërç i cili mund të krijojë, sikurse ka krijuar në një sër vendesh të Evropës edhe të Shqipërisë, një lodhje nga zgjerimi për shkak sepse tani më po bën 2 dekada për Shqipërinë që vazhdon ky kalvar i ecurisë, i kthimeve, regreseve, progresit të vogël, por që ende vazhdon të tërheq Shqipërinë për hunte duke mos i njohur arritje konkrete. Dhe së dyti nga ana tjetër, sipas metodologjisë së re, harrohet që BE-ja ka nisur si një projekt ekonomik dhe shndrohet në projekt politik, dhe nuk fuqizohen pak aktorë të vegjël që janë jetik për të fuqizuar demokracinë dhe shtetin e së drejtës në vend, sikurse janë mediat, OJF-t, bizneset, rinia dhe aktorët e tjerë social, për shkak sepse më së shumti vendoset fokusi tek dialogu politik. Duke mos fuqizuar aktorët e vegjël, lihet më një rëndësia jetike e presionit që ata mund të ushtrojnë tek aktorët politik në mënyrë që këta të fundit të mundet të ingranohen dhe të angazhohen edhe më tej dhe më seriozisht në demokratizimin e vendit. Për të gjitha këto arsye që sapo përmenda, realisht mund të themi se procesi nuk ka garantuar dhe nuk ka pritshmëri që mund të garantojë thellim të demokracisë në Shqipëri. Faleminderit të kundërshtarëve, i dëgjova me shumë vëmendje argumentat tuaj dhe do doja të thoja të mbi pjesën e integrimit dhe që Shqipëria e vlerësohet që të ketë përfituar shumë pasin, po ta marrim që në lidhjen që ato kanë vërë një vendosit një kornizë bazë për llogaridhënie dhe transparencën në vendimarrje. Pra të shohim që forca e BE-s qëndron që duhet kemi një jetë gjithë përfshirëse, demokratike dhe të begat. Një nga kushtet e antarësimit për Shqipërinë dhe shpikërisht llogaridhënie dhe transparencën në vendimarrjen tonë
nga organet qeverisës shqiptare, dhe kjo ka sjellë një përvetim shumë të madh për vendin tonë, në hapat për integrimin dhe përmirësimin e demokracisë së shtetit. Gjithashtu, mund të themi që procesi i integrimit ka shërbyer si nxitës i reformës për dialogun politik. Pra mund të themi që procesi i antarësimit në BE e ka nxitur qeverisën shqiptare të marrë masat edhe reforma për të nxitur dialogun politik dhe në këtë formë shteti ynë shqiptar ka fituar duke u përmirësuar dhe duke u afruar sa më shumë antarësimit në Bashkimin Evropian. Faleminderit. Përshëndetje përsëri. E falenderoj parafolsin kundërshtar mbi argumentet e tij, por do doja shumë të theksoja faktin se si integrimi evropian në jo vetëm në vendin ton, por edhe në vende të tjera shikohet si një influencë kushtozuese ndaj demokracisë dhe procesit të saj demokratike të një vendi, duke mos e lënë shtetin ton të jetë plotësisht e pavarur për të marrë vendime në bazë të kulturës së traditave tona. Implementimi i një fryme të tillë, pra ajo europiane, jo vetëm në politikë, po edhe në fusha dhe sektor të ndryshëm dhe të shumë shqiptar, sjell një humbje të identitetit tonë të vendit. Për shembull, kur flasim për faktin sa për antarësimin, siç e kundërshtarja e parashtroi që ishte llogaridhënia dhe dialogu politik, më duhet të themi se Shqipëria është e detyruar në një farë mënyrë të harmonizojë rregullat e saj dhe reformat e saj në bazë të rregullorëve të Bashkimit Evropian. Dhe historikisht Drita Evropiane është parë si një burim përçarje që injekton në sistemin ligjor kombëtar rregulla që janë tashmë të huaja për traditat e tona, pra të këtij fundit të Shqipërisë, dhe që mund të ndikojnë në nivele më të thella të strukturës të saj, duke kërcënuar kështu edhe njëkohësisht koherencën, siç është edhe shkaktimi i humbjes së identitetit ndërkombëtar, të cilat të po e theksoj, me anë të mbivendosjes së këtij të fundit në rrethana vendase të funksionimit të shtyllave të vendit në përputhje me kontekstin vendas. Dhe për këtë arsye dua shumë të cilësoj për faktin se integrimi evropian është një kërcënim dhe jo thellimi i demokratizimit dhe shtetit të së drejtës. Faleminderit. Përshëndetje dhe faleminderit parafolës për ato që parashtroi. Atëherë ne ndodhim në epokën e globalizmit dhe ajo që ka më së shumti rëndësi sot janë marrëdhëniet dhe bashkëndrimi midis shteteve për të krijuar një të ardhme sa më të mirë dhe me prosperitet. Për sa i përket rastit të Shqipërisë, ne si shtetet e Ballkanit perëndimor, por edhe fshinjet tanë gjithmonë kanë kërkuar modelin perfekt dhe kanë gjetur pikërisht në vendet perëndimore të cilat janë në hapin dhe në procesin e hapjes së derës të ardhmes evropiane. Bashkimi Evropian gjithmonë ka sjellë modelet më perfekte dhe më të zhvilluara që ne si shtet politikat tona mund t'i ndjekin për qënë sa më suksese. Ne mund të marim shembullin e vetingut, i cili ishte një shtyrës e madhe nga Bashkimi Evropian dhe kemi parë se sa ka përparuar drejtësia në raport me vitet më përpara në shtetin tonë. Nga ana tjetër, modeli institucioneve të forta dhe të konsoliduara i gjejmë po kështu në këtë bashkim dhe në këtë familje vendesh. Ndjekja e këtyre modeleve dhe investimi në politika të mira të mirë fillta në përmjet bashkimit evropian do të thellojnë, do të konsolidojnë edhe më shumë demokracinë në vendin tonë. Unë si një re, e cila kam pasur mundësin të jem në mjaforume të rinjë në diskutime dhe trieza brenda dhe jashtë vendit, unë e kam parë se si modelet që evropianët kanë ndjekur dhe që po përpiqen të implementojnë dhe tek ne janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme në këtë mënyrë, jo vetëm tek politika, por edhe tek shoqëria civile. Kështu që një ndërthurje të gjithave këto së bashku, me do e mos që do e qoj Shqipërinë drejt një rrugë prosperiteti dhe zhvillimi. Nga ana tjetër, globalizmi e kërkon në mënyrë e kërkon në këtë lloj le të themi bashkëpunimi dhe konsolidim institucionesh që ne jemi më të fortë dhe me një kredibilitet më të lartë në arenën ndërkombëtare dhe globale. Dhe në këtë mënyrë edhe kemi një politikë të fortë brenda vendit tonë. Faleminderit. Si fillim, dua të falenderoj parafolsen, por në kundërshtim për ta kundërshtuar atë që çfarë tha ajo, është sepse ne nuk duhet të varemi vetëm nga BE-ja për të bërë reforma, apo sepse duam të dalim jashtë dhe të kemi marrëdhënie me antarë të tjerë.
Un dua të të shikoj një të të marr një pikë shumë të rëndësishme, sepse kjo ka lidhje të drejtë për drejtë me europianizimin, i cili përfshin një transformim dhe transferim të fuqive vendimase larg nga niveli kombëtar ku zhvillohen kryesisht jeta demokratike. Gjendja e demokracisë këtu në Shqipëri është gjithashtu në rënje për shkak të qeverisë të keqe, korrupsionit dhe abuzimit të institucioneve të saj. Të gjitha janë ngryrë dhe së bashkun me një dobësim të shoqërive institucioneve demokratike. Këtu mund përmendim Hungarinë, Poloninë, Italinë dhe Britaninë, për shembull të gjallë të demokracive të dëmtuara nga sfidat e kohës. Por gjithashtu mund të cilësojmë se të gjitha se e gjithë kjo filloi me problemet e emigracionit, ndryshimet klimatike dhe luftën kundër terrorizmit. Por më së shumti përçarja e parë ishte tek emigracioni, kur Gjermania nuk respektoi asnjë vendim dhe doli jashtë çdo parashikimi duke shpallur ligjet dhe konkluzionet e veta mbi atë problem. Dhe një nga kuota që kishte ajo ishte sepse thoshte ne do t'ja dalim vetëm. Faleminderit. Faleminderit kolegës parafolses, kuas kundështare. Unë jam kundra vlerësimit të opinionit të saj, pasi procesi i antarësimit në BE është një objektiv i ynë kombëtar në funksion të demokratizimit dhe transformimit të shoqërisë shqiptare, kjo në përputhje dhe në harmonizim të plot me vlerat dhe parimet e Europës së Bashkuar. Në këtë mënyrë ne japim dhe në fund një tranzicioni që nuk ka të sosur këto 30 vjet dhe që nuk krijon institucione demokratike. Marrja e statusit të vendit kandidat dhe fillimi i bisedimit me Bashkimin Evropian përbën një përparësinë e veprimit tonë politik, sidomos zbatimi e korrekcimi i marrëveshjeve të stabilizimit asociimit, qoftë edhe pjesa e mbetur e 12 prioriteteve që Bashkimi Evropian dha për Shqipërinë. Në këtë mënyrë, pa hartimin e strategjisë të re për zhvillim dhe integrim të 2020-s, strategjisë sektoriale dhe përputhshmëria e tyre me dokumentat strategjik Bashkimit Evropian, do të bëj përshpejtoj procesin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, duke i dhënë kësaj të fundit dhe prioritet dhe gjitha përfitimet dhe lukset që i takojnë një vendit të Evropës. Përmirësimi i rinjësisht i modelit aktual dhe ndihmës që Bashkimi Evropian na jep me asistencën e saj, i jep fund ping-pongut që ekziston institucional, duke ndërtuar një mekanizëm të nivelive ndërkombëtare dhe duke zbatuar me pikëri programet dhe projektet e financuara nga vetë BE-a. Gjithashtu, rekomandimet edhe e plotësuara nga vendi ynë, si pjesë ndoshta dhe shumë shpejt antare e Bashkimit Evropian, duke akredituar strukturat e saj, duke menaxhuar fondet e BE-s, duke rritur dhe mirë menaxhuar ndihmën e huaj, duke përfshirë rolin e koordinatorit, kam bërë që vendi ynë të ketë hapa përpara dhe shumë shpejt do të jetë dhe pjesë e Bashkimit Evropian. Gjithashtu në raportin politik, një marrëdhënie e re me opozitën, duke nxitur dhe këtu kulturën e kompromisit politik, e forcon më tej vendin ton, duke marrë shembull po nga vendet e BE-s, që dhe në situata të vështira apo në kriza ndërkombëtare, të dyja forcat politike bashkohen që vendi të heci përpara. Mbështetja dhe konsensusi popullor në këtë proces dhe në veprime konkrete për reformën e qëndrueshme, konsolidimin e demokracisë dhe shtetit së drejtës, krijimin dhe forcimin e ekonomisë tregu funksionale. Një vijim tjetër është dhe bashkërendimi i shoqëruar me vendosjen e shërbimit të jashëm të dy element të domosdoshëm që garantojnë cilësi dhe ritëm të shpejt në këtë proces. Të gjithë vendet e Bashkimit Evropian përpara se të ishin anëtare të saj e kanë kaluar këtë gjë dhe neve së shpejti do të jemi pjesë e saj. Faleminderit. Falenderoj para folësin, për duhet të theksoj që situata e viteve të fundit në Bashkimin Evropian ka treguar dukshëm se demokratizimi dhe shteti së drejtës vetë në Bashkimin Evropian janë rrezikuar, pavarësisht statusit si vendet antare. Problemet e tuara janë ndërsur në kundër medias së lirë në Hungari, në Kroaci, në Sloveni, në Maltë. Janë probleme të gjyqësorit të korruptuar në Poloni, gjithashtu dhe diktatorializmi në Hungari. Të gjitha këto situata tregojnë se antarësimi në Bashkimin Evropian nuk është një formulë suksesi për sa i takon demokratizimit dhe shteteve të së drejtës dhe vendeve anëtare. Atëherë, duke parë vetë Bashkimi Evropian ka probleme të rëndësishme, të brendshme me shtetet individualisht, por edhe në mënyrë për anë për sa i përket funksionimit solidar të vendeve të cilat i tregojnë dukshëm, gjithashtu edhe me krizën e COVID-19.
duke pasur këto probleme të brëndshme vetë me shtetet antare, ata mendojnë që edhe Shqipëria du të jetë pjesë dhe duhet i përmbushi për një kohë sa më të shkurtër të gjitha këto kritere. BE-ja nuk mund t'i japë një shembull të mirë për rezultatet që kërkon dhe as të vendosë detyra dhe për klasat e tjera, meqense është dukshëm dhe nuk ka një formulë për forcimin e shtetit të së drejtës. Për këtë arsye, as integrimi evropian i vendit nuk i ka kushtet për të arritur rezultatin e kërkuar në Shqipëri. Faleminderit. Dua t'ju falenderoj së pari të gjithëve për të gjitha argumentat që ju thollët. Ne absolutisht ju dëgjuam të gjithë me shumë vëmendje. Së pari kemi një replikë në fakt për ato që ju trajtuat. Sepse kryesisht ju thollët anën teorike, pra ju mendoni se do të ndodhë kështu, por në fakt duke e lidhur me antarësimin e Bashkimit Evropian apo duke sjell shembuj të shteteve si Gjermania apo shembuj që solli Forca e katërt. Në fakt duhet të ndalemi pak te fakti se tema bën fjalë për integrimin evropian i cili thellon dhe përmirëson demokracinë dhe shtetin e së drejtës në Shqipëri. Pra, ekzistojnë absolutisht që duhet të merrim me shembujt e shteteve të tjera për të thënë që kjo gjë ka ndodhur në shtete të tjera, por po flasim për Shqipërinë dhe po flasim pikërisht përballë faktit që kjo gjë ka ndodhur në Shqipëri. Dhe ne duam t'i mëshojmë edhe një herë argumentave tona për të treguar pse ka ndodhur dhe për të qenë shumë realist lidhur me këtë gjë. Së pari, sepse edhe sipas raporteve të Ministrisë të Integrimit, kemi arritur fuqizimin e aktorëve politik. Së dyti kemi arritur përmirësimin e proceseve demokratike në kuadër të zgjedhjeve dhe në vetë të polarizuara. Gjithashtu, kemi konsultim dhe monitorim sa i takon politikave dhe strategjive të ndryshme që bëhen në Shqipëri në kuadër të shtetit të së drejtës dhe demokracisë. Së katërti, kemi zgjidhjen e krizave të brendshme përmes ndërmjetësimit të institucioneve të Bashkimit Evropian. Dhe kjo gjë është një fakt sepse ne e shohim se sa në hapa të drejtë po ecën Shqipëria tashmë. Së pesti, kemi një rritje të aksesit në informacion për qytetarët. Kemi krijimin e kulturës të politikës së punës dhe llogaridhënies, dhe tashmë edhe qytetarët e kanë kuptuar këtë gjë. Gjithashtu, kemi përforcimin e roleve të aktorve të shoqërisë civile në kërkesat për llogaridhënie përmes instrumentave formal dhe jo formal. Kemi, së shtati, ngritjen e strukturave formale për zhvillim të integruar në nivel vendor. Pra, ne duam të jemi shumë realist kur themi se komunikimi dhe hapja me Europën, antarësimi në Bashkimin Evropian dhe procesi i diritanishëm në kuadër të marrëveshjes të stabilizimit asociimit apo marrëveshjeve të tjera në kuadër të Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë dhe vendit ton, kanë arritur të sjellin një rritje të ndjenjës të përkatësisë në vlerat evropiane, i kanë shërbyer zhvillimit të shoqërisë shqiptare deri më tani. Integrimi evropian, duhet ta dim absolutisht, është një proces i vazhdueshëm. Prandaj në momentin që ju thoni se integrimi evropian ka zgjatur procedurat dhe kjo gjë sjell një lodhje nga ana e Shqipërisë, duhet të jemi përballë të vedishëm përballë faktit se kjo ka të bëjë me anën procedurale. Pra janë procedura që zgjatin dhe këto procedura na sjellin këtë zhvillim që ne e shohim sot në kuadër të shtetit të së drejtës dhe demokracisë. Kështu që kushtëzimi, negocimi për afrimi dhe thellimi janë të gjitha ato që ndihmojnë demokracinë në Shqipëri. Për të mos u zgjatur, duam ta përfundoj me faktin se Forca e Bashkimit Evropian qëndron në jetën gjithëpërfshirëse demokratike për të cilën ne po flasim dhe të begat. Prandaj kjo gjë absolutisht në asnjë moment nuk duhet të harohet. Faleminderit. Shumë faleminderit liderës së skuadrës afirmative, në fakt sepse unë ndjeva shumë mirë dhe falenderoj për këtë botën e bukur, Shqipërinë e bukur dhe BE-n e bukur në parim që na prezantoi, do të duhej të ishte në fakt ajo për cilën është krijuar, por që në fakt nuk është. Dhe e vlerësoj dhe të folurën në parim sigurisht sa i takon reformave që janë zbatuar pasi faktet janë ato dhe nuk mund t'i mohojmë, por sërish vjojmë të theksojmë dhe t'i qëndrojmë fort faktit që shteti i së drejtës efektivisht për te të folurës në përgjithsi, në raportet më të rëndësishme që vlerësojnë në fakt shtetin e së drejtës dhe elementet e ti, qoftë në raportet e Nations in Transit, në Transparency International që vlerëson antikorrupsionin, apo Freedom House, sa i takon lirisë së shprehjes, që të gjitha në tre vitet e fundit kanë rënje të rëndësishme dhe të konsiderueshme nga viti në vit, sa i takon performancës së Shqipërisë, që bën të kuptohet vetiu që vendi nuk po bën një performancë të mirë për ndërtimin e shtyllave të shtetit të së drejtës. Nga ana tjetër, po ashtu, duhet kemi parasysh që vetë procesi i integrimit për te të qenit i mirë në parim, në fakt nuk po funksionon si që duhet në Shqipëri dhe ne po kritikojmë mënyrën se si ai ka ecur dhe jo procesin e integrimit në vetë vete.
si koncept, për shkak sepse është tejet impenjativ për kapacitetet e vendit. Duhet të pranojmë që diskutimet dhe dialogu qeveritar me Brukselin vijojnë të avancojnë me një ritëm shumë të shpejt nga ana qeveritare dhe nga ana Tiranës zyrtare dhe Brukselit zyrtar, me kritere që duhet të përmbushen brejnë për periudhe shumë të shkurtër. Për shembull, 15 pikat që janë prezantuar nga Komisioni Europian në mars 2020, dhe këto janë raporte dhe dokumenta zyrtare jo e folur në parim, në momentin të cilin është marrë vendimi për hapjen e negociatave, kanë kërkuar 15 pika që kanë të bëjnë me ngritje kapacitetesh institucionale brenda vitit 2020 në Shqipëri, apo dhe miratim paketash të rëndësishme, paketa antishpifje, miratimi i ligjit për pakicat kombëtare, kërkesat të tjera të listës, kërkojnë debatet të mirëfillta publike dhe jo nismat të cilat miratohen thjesht për hir të integrimit në PE. Do të duhet që bizneset, minoritetet, mediat, OJF-t, të cilat vijojnë në fakt të ankohen për pozitën dhe për mos përfshirjen e tyre në procesin e integrimit evropian, do të duhet të gjitha që të përfshihen dhe të kenë një rol shumë më aktiv në të gjitha debatet publike që kërkojnë thellimin efektiv dhe jo vetëm për hir të integrimit evropian në Shqipëri të shtetit të së drejtës. Dhe në këtë kuadër, kriteret demokratizuese më shumë bëhen procedurë për Shqipërinë, sikur se janë bërë deri tani, sepse ata demokratizojnë vendin në kontent. Dhe nga ana tjetër, duhet të themi po ashtu që ngelet për të diskutuar dhe duhet parë më shumë skepticizëm e curia në fakt e Shqipërisë në këto reforma për aq kohë sa tentohet të arrihet demokratizimi i vendit me aktorë politik të cilët kanë në dorë reformat në vend, por që nga vetë delegacioni Bashkimit Evropian në Shqipëri apo nga ambasadorët e vendeve antare të Shqipërisë të BE-s në Shqipëri kanë nevojë vazhdimisht të tërhiqet veshi si fëmijë të vegjël që po kalon limitet ligjore apo që në fakt ka standarde të cilat duhen respektuar patjetër. Dhe me këtë duam të konkludojmë lidhur me faktin e dhimbshëm për ne të gjithë, por të pamohueshëm që integrimi evropian nuk e ka përmirësuar shtetin e së drejtës dhe demokracinë në Shqipëri. Faleminderit të dyja skuadrave për debatin dhe për respektimin e etikës në komunikim si dhe radhën e të folurit. Tani do të kalojmë në elementin e dytë që është debati pa përgatitje midis liderave për shkak të shorteut të parë ku Universiteti Barleti mante pozicionin pro dhe ISE e kundër. Tashmë do të kalojmë në pozicionin pro nga Silvana si lidere e Institutit të Studimeve Europiane në Universitetin e Tiranës dhe kundër Grejsa Dushku në Universitetin Barleti. Për sa i përket temës do të hedhim tani shortin sërish. Atëherë, lideret do të diskutojnë mbi inteligjencën artificiale nëse do të shkatrojë apo jo marrëdhëniet njerëzore, shoqërore dhe ekonomike në Bashkimin Evropian. Nuk e di, a keni ndonjë pyetje mbi temën? Unë jam duke i vendosur dhe në chat, pra edhe një herë, inteligjenca artificiale do të shkatrojë marrëdhëniet njerëzore, shoqërore dhe ekonomike në BE. Pro Silvana dhe kundër Grejsa. Keni ndonjë pyetje për formulimin, temën? Para se të filloj? Për ne shumë qartë. Në rregull. Silvana, çdo gjë okay? Për vetëm një sqarim të vogël, për këtë përballje do flisni secila nga dy herë dhe keni 2 minuta në dispozicion. Kur të jeni në 30 sekondat e fundit, unë do t'ju lajmëroj përmes një shenje tabele. Mund Lutjona ishe mjotit në dy fjallet e fundit, shu që nëse studentët duhet fillojnë apo? Po, mbjes, thash që mund filloni kur t'jeni gati, filloni gjithmonë pozicioni pra. Në rregull, shumë faleminderit. Në fakt është një temë shumë interesante, është një temë shumë relevante dhe një temë që edhe për Shqipërinë është e pashmangshme për aq kohë sa e sheh të ardhmen e saj si një vend antar i Bashkimit Evropian. Dhe sigurisht Shqipëria është një vend i cili do të antarësohet në Bashkimin Evropian edhe në bazë të parimeve të saj themelore, të cilat kanë të bëjnë kryesisht me harmoninë dhe me bashkëtesën harmonike dhe përqafuese, me kultura dhe me mendësi të tjera. Megjithatë, nga ana tjetër, është
e pashmangshme të pranohet se përdorimi dhe avancimi i mëtejshëm i investimit në inteligjencën artificiale në bashkimin europian, vetëm në dukje të të ndihmoj Shqipërinë dhe vendet e tjera antare tashmë apo gjithë të ndarsohen mëtej në BE, sa i takon afrimit të identiteteve të ndryshme më pranë njëra tjetrës. Kjo përshkak sepse tashmë vetë BE-ja edhe me problemet që vihen re, vuan nga pranimi apo vuan sa i takon përqafimit të kulturave të ndryshme, identiteteve të ndryshme në Europë, ka ende të razira sa u përket përkatësive fetare dhe përkatësive racore, dhe në këtë kuadër pra shkohë sa ende nuk është sheshuar ky le të themi variacion apo mozaik i ndryshëm i identiteteve që duhet të bashkojnë në pjesë më të madhe të veprimtarisë së tyre të përditshme me identitete të tjera totalisht apo jo shumë të ndryshme nga ato, sigurisht në momentin që do të asistohet nga inteligjenca artificiale, do të bëhet edhe më i vështirë për t'u afruar, për t'u bashkuar dhe për t'jetuar në mënyrë harmonike, në po të njëjtën mënyrë që edhe impakton marrëdhëniet njerëzore, ekonomike, sociale në çdo fushë të mundshme bashkëpunimi dhe kooperimi, duke i bërë në fakt që të jenë më sipërfaqësore, më pak të thella dhe të duket se në fakt lehtësojnë raportet vetëm në sipërfaqe. Për këtë arsye, zhvillimi i mëtejshëm i inteligjencës artificiale është padyshim një ardhmë e zymt për bashkimin evropian, pra aq kohë sa nuk ka mësuar të funksionojë fizikisht në kontaktin njerëzor. Faleminderit. Përshëndetje sërish, Silvana, të falenderoj për të gjitha argumentat që ti stole, por duhet të të ftoj që të bëhemi më realist gjithmonë, duke u nisur në kuadër të asaj që kemi parë nga Bashkimi Evropian, për të cilat janë kryer edhe studime, të cilat parashikojnë efektet që ka sjellë deri tani ose që do të sjellë prezenca e inteligjencës artificiale brenda Bashkimit Evropian. Së pari, ajo që dihet është fakti se nuk është shumë e lehtë që të bëhen parashikime për të ardhmen e largët të inteligjencës artificiale, por ne mund të shohim atë që ajo ka bërë deri sot. Deri sot është fakt që nuk ka sjellë asnjë shkatërim inteligjencës artificiale brenda Bashkimit Evropian në kuadër të marrëdhënieve njerëzore, shoqërore dhe atyre ekonomike. Pse? Sepse ajo që inteligjenca artificiale bën në fakt është përshpejtimi i proceseve të punës. Inteligjenca artificiale së dyti sjell një zgjidhje të problemeve komplekse. Duhet të jemi shumë me këmbë në tokë dhe të shohim dhe të pranojmë se si inteligjenca artificiale ka arritur dhe ka zhvilluar shumë shikimin kompjuterik, gjithashtu edhe përpunimin e gjuhës natyrale, duke sjell shumë gjuhë të tjera. Inteligjenca artificiale në vetvete dhe nuk asgjë më shumë se sa diçka inteligjente. Është diçka e cila krijohet nga njeriu dhe kontrollohet nga njeriu në kuadër të inteligjencës që asaj njeriu i zhvillon. Kështu që brenda Bashkimit Evropian, për të kthyer, inteligjenca artificiale krijon produkte të reja, krijon tregje të reja, sjell një zhvillim ekonomik dhe robotët nga ana tjetër nuk mund të korruptohen. Pra, nëse e lidhim nga sfera e njerëzve, inteligjenca artificiale nuk do të zvendësojë njerëzit, në të kundërt, si mund ta krijonin njerëzit vetë inteligjencën artificiale të shkatëruar pikërisht atë që ata janë. Kështu që inteligjenca artificiale, ajo që sjell është pikërisht një përmirësim i jetës në kuadër të aspekteve sociale, aspekteve ekonomike, aspekteve politike, por ne le të ndalemi tek aspektet ekonomike dhe ato shoqërore apo njerëzore. Problemet e Bashkimit Evropian që ju thatë, Silvana, nuk lidhen me inteligjencën artificiale, por ne mendojmë se këto probleme zgjidhen nga inteligjenca artificiale, duke qenë një mori absolutisht një mori aplikacionesh apo një mori algoritmesh, të cilat do të cilin një ndihmë të madhe, qoftë në zhvillimin e mjekësisë, qoftë në zhvillime të ndryshme për të përmirësuar përdorimin e burimeve të vajit, të gazit, apo të tjera çështje, si për shembull të marr një shembull shumë të thjeshtë për ta mbyllur, inteligjenca artificiale është ajo e cila diagnostikon shumë më shpejt një problem mjekësor që mund të ketë një person sesa mund ta bëjë mjekësia deri më sot. Prandaj është pikërisht ky efekt i cili forcon marrëdhëniet me njerëzit dhe bëhet pikërisht për njerëzit, jo për të shkaktuar apo sjell një problem midis jetës me jetëve tona aktualisht. Dhe në jetën e Bashkimit Evropian sigurisht. Lutem, please. Okay.
Shumë faleminderit në fakt Grejsa, që preke një argument i cili mendoj që është thelbësor sa i takon Bashkimit Evropian, që është pikërisht rëndësinë që ka çdo jetë qytetari, rëndësinë që ka qenia humane në fund të fundit dhe fakti që çdo shpikje, çdo avancim, çdo investim i mëtejshëm në tregun e përbashkët evropian në fund të fundit bëhet në mënyrë të tillë që të mund të rritet mirëqenia e qytetarit të thjesht evropian. Dhe në këtë kuadër, më vjen shumë keq në fakt të risjell edhe një herë në bisedë gjëra që i diskutojmë dhe i shohim dhe i dëgjojmë në statistikat e përditshme të shpërndarë në fakt nga studime të rëndësishme që tregojnë edhe një herë krizën aktuale që BE-ja ka me menaxhimin e popullsisë brenda saj, ashtu edhe të popullsisë që tenton të hyjë në kufit e BE-s. Kjo do të thotë se kriza me refugjatët cilët vijnë nga kontinente të tjera, jo domosdoshmërisht ato emigrantë që vijnë nga vendet që ende nuk janë antarë të BE-s, por janë në kontinentin evropian. Ashtu sikur se një herë është kriza që ka sjell mungesa e një rregullimi të mirëfillt me GDPR-in, pra me rregulloren e përgjithshme për mbrojtjen e të dhënave personale në Europë, duke mos gjetur një zgjidhje dhe duke shtuar dita ditës raste të cilat shënojnë një variant të ri të cënimit të drejtave njeriut. Papunësinë që vjen dita ditës duke u shtuar në Europë për shkak sigurisht të rritjes së konkurrueshmërisë të madhe, për shkak të lëvizjes edhe më të madhe të qytetarëve, të gjitha këto janë faktorë për të cilët BE-ja ende nuk ka gjetur një zgjidhje. Pra BE-ja ende nuk po mundet të menaxhojë elementin njerëzor që ka aktualisht me këtë zhvillim të tanishëm, ekzistues, aktual të inteligjencës artificiale. Dhe jo më, të mund të adresoj në vizionin e saj vizionet të qarta dhe mjete konkrete dhe të parashikuara në mënyrë të saktë dhe specifike për të adresuar papunësinë mëtejshme që do të vijë nga zëvendësimi i krahut të punës dhe nga kontributi që do të sjellë inteligjenca artificiale, duke zëvendësuar të gjithë punëtorët evropian, të cilët më pas do të duhet patjetër që të gjejnë strehim në skema të sigurimeve shoqërore apo në skema sigurimeve shëndetësore, të cilat sikurse e pam nga pandemia e koronavirusit, dashi pa dashi treguan një Europë e cila është thjesht një trup i përbashkët dhe një trup organesh që nuk bashkëpunojnë me njëra tjetrën dhe kanë mungesë solidariteti. Kështu që sigurisht inteligjenca artificiale është diçka e rëndësishme, por nuk është prioritet për Europën për aq kohë sa ajo duhet të manovrojë dhe të zgjidhë marrëdhëniet njerëzore me kapacitetet, potenciale dhe problemet që ka aktualisht. Faleminderit. Ne në fakt të dëgjua me shumë kënaqësi, por nga ana tjetër me keqardhje, themi se, duke nisur nga argumenti i fundit që solle, sepse the që inteligjenca artificiale është diçka e mirë, por nuk është kusht apo nuk është prioritet. Në fakt ne nuk po flasim për të qenë kusht apo për të qenë prioritet. Ne thjesht po diskutojmë për faktin se inteligjenca artificiale shkatron marrëdhëniet njerëzore, ekonomike apo shoqërore brenda Bashkimit Evropian apo jo. Gjë për të cilën ne nuk gjetëm ndonjë argument tek ato që ju parashtruat. Me shumë kënaqësi kemi mundësinë që të shfrytëzoj minutat për të thënë se inteligjenca artificiale në fakt absolutisht që nuk shkatron marrëdhëniet njerëzore, ekonomike apo shoqërore, sociale ndryshe brenda Bashkimit Evropian. Përkundrazi, së pari, inteligjenca artificiale, po them argumentet e tjera, nga ana ekonomike mund të fillojë nga një makineri që produkti në fakt e nxjerr më mirë dhe më shpejt. Pra, më mirë, më shpejt. Kështu që nëse e shohim nga syri një biznesmeni apo nga syri një supermarketi, s'ka se si tjetër e keqe. Me që po flasim për aspektet ekonomike. Gjithashtu, inteligjenca artificiale është më e shpejt. Pra, inteligjenca artificiale nuk është debati në Zoom që ne po bëjmë tani. Inteligjenca artificiale është çdo lloj algoritmi apo çdo lloj roboti i cili mendon vetë. Pra, mendon vetë, bën diçka shpejt dhe sakt dhe në një mënyrë absolutisht jo emocionale, të cilët njerëzit priren ta kenë. Pra, ku ka më mirë se sa një punë që bëhet më shpejt, një punë që bëhet më mirë dhe një punë që bëhet nga objektivisht, pra nuk ka të përfshirë elementin subjektiv. Fakti që nuk fut anën emocionale në llogaritje bën që të sjellë rezultatin më të mirë të mundshëm dhe kjo është pozitive. Mendoj se nga ana ekonomike ne i përmbledhëm argumentat, ndërkohë që për sa i përket marrëdhënieve njerëzore apo marrëdhënieve shoqërore që inteligjenca artificiale sjell, po i kthehem shumë shkurtimisht disa argumentave që janë thënë një nga një krye inxhinier dhe
nga një krye nga krye inxhinieri i cili për sa i përket energjisë elektrike thotë se inteligjenca artificiale teknologjinë mund ta përdor për të përmirësuar burimet e vajit dhe të gazit. Kështu që Bashkimi Evropian absolutisht që ka në thelb lëvizjen e lirë të njerëzve, njerëzit, shërbimet, mallrat. E ku ka më mirë se sa me inteligjencën artificiale mes shteteve të Bashkimit Evropian për të përshpejtuar proceset. Në mjeksi, siç e përmenda pak, sjell absolutisht aspekte pozitive, por edhe në artin kulinar dhe bëhet fjalë për një krye inxhinier i cili thotë se me krijimin e inteligjencës artificiale apo zhvillimin e saj, mund të kemi kombinime të ndryshme për receta. Pra inteligjenca artificiale rregullon marrëdhëniet mes njerëzve, ju sjell atyre zgjidhje dhe është më se e mirë për Bashkimin Evropian dhe absolutisht në aspekt shkatërues për këtë marrëdhënie. Faleminderit për gjithë vëmendjen të gjitha. Faleminderit në fakt të dyja liderëve të skuadrave për këtë debat shumë të mirë dhe me shumë argumente aqsa shpeshherë nuk ju doli dhe koha. Megjithatë vlerësimi për këtë pjesë për cilësinë, etikën, komunikimin, po dhe respektimin e teknikaliteteve i mbetet juris. Ndërkohë, antar jurie sot kemi Adajan Fanin, Anisa Curajn dhe Megi Ruka, besoj të gjithi njihni dhe i mbani mend nga debatet më parshme. Do doja të pyesja profesoresh Doris dhe Esmeralda nëse dëshirojnë që të rinë këtu me ne për një diskutim të lirë, apo doni të shkoni si vëzhguese pa të drejtë vote tek dhoma e jurisë. Unë do preferoja të rija këtu. Okej. Okay. Unë do preferoja të isha veshguse. Në rregull, atëherë unë po i hap dhomat dhe e keni opsionin për të bashkuar ose jo, në të kundërt. Ne ju mirëpresim. Ndërkohë që juria të hiqet për të marrë vendimin. Unë doja t'ju falenderoja sinqerisht të gjithëve për përgatitjet, falenderoja dhe mentorët dhe lektorët tuaja që në këtë rrugëtim vazhdojnë dhe për kujdesen që ju të përditësoheni me informacion dhe me argumenta të reja. Të gjitha debatet e sotme, pavarësisht se kemi patur maraton dhe se shpesh herë ka patur dhe temat përsëritura, nuk kanë qenë monotone, kështu që në emër të SAIDEV, stafit të projektit, po dhe Fondacionit për Shoqëri të Hapur në Shqipëri, OSFA, ju falenderoj dhe shpresoj që ju të vazhdoni angazhimet tuaja për sa i të takon aktivizmave të ndryshme dhe më vjen mirë që dhe në këtë debat kemi shumë antarë që janë aktivë dhe në nismat të tjera. Me që jemi këtu, unë dëshiroja t'ju kujtoja faktin se deri sot në mesnat është i hapur aplikimi për fushatën nga fjalat e veprimi, kështu që mirëpresim me padurimi det tuaja novatore për të adresuar sfida dhe diskutime si që është a i ma aktuali arsimit dhe pandemis COVID-19. Ndërko që mbetet një dere hapur gjithmon dhe rubrika e blogu ton, që ku ju mund të hidhni ide tuaja dhe të gjeni një hapësirë për të shprehur dhe pse jo për të nisur një diskutim publik mbi një temë që ju e keni përzëmur apo qoftë edhe për këto tema për të cilat ju keni lexuar dhe jeni përgatitur kaq shumë. Mirë, nuk e di, ka dikush diçka për të ndarë, një emocion, ndonjë ide, pasi këto janë përballjet midis universiteteve dhe të premte në datë 26, vetëm 6 prej juve, 12 skuadrave, do të shkojnë në gjysmën finale dhe më pas do vijojmë me finalistët. A jeni të kënaqur me performancën tuaj, po bën një pyetje? Mund të flasë unë, Lutjana? Pa tjetër. Desha të i falenderoj jo vetëm studentët e mi, po dhe studentët e grupit tjetër, janë vërtet shumë të përgatitur. Ne që japim mësim online, kemi vënë në re një rënje të cilësisë së studentëve, të dëshirës ndoshta përkushtimi është më i ulët, ndoshta prindrit janë më pak të impenjuar ose më kanë më pak kohë të merren me fëmijët, por studentët e sotëm, ky grup domethënë është vërtet i jashtëzakonshëm. Dhe thjesht dua t'i falenderoj të gjithë. Janë shumë të mirë, shumë të përgatitur. Faleminderit. Edhe unë. Mundem? Po, patjetër.
Faleminderit. Unë në fakt, duke qenë se nuk kishe mundësi në fillim për të bërë një falënderim apo edhe prezantim tonin, sepse e kemi bërë tek debati i paraardhshëm, para këtij, doja në fakt të falenderoja Zyshën për mbështetjen që na ka dhënë gjatë gjithë kohës, absolutisht, edhe Sajdevin për organizimet që bën. Nga ana tjetër doja të përshëndesja që në fillim në fakt edhe skuadrën e Silvanës dhe sigurisht të falenderoj edhe kolegët e grupit tim, të cilët kam kënaqësinë ta bëj tani, ndonse jemi në këtë pjesën e pritjes. Për sa i përket pyetjes që u bët, nëse jemi të kënaqur me ato argumentat që ne parashtruam, unë do të thoja në fakt që po, jam e kënaqur me skuadrën time absolutisht, edhe me pikat që ne parashtruam, mendoj që arritëm ti thonim ato gjëra që ne kishim menduar. Sigurisht që ndoshta nëse i kthesh dhe i dëgjon nga e para mund të dalin gjëra që ti mund të doje që ti thoje ndryshe ose të shtohen argumenta, kjo gjë ndodh gjithmonë besoj. Por që në parim jemi të kënaqur besoj, përveç pjesës të kohës që nuk e di nëse abuzova pak vetëm unë apo erdhi nga të gjitha anët deri diku, sepse në automat jo nuk po bëja, kur flisnin të tjerët ishte pak si e përgjithshme, domethënë. Jo, thjesht kur flisnin të tjerët, juria është njoftuar për të gjitha te kalimet, po kur kanë folur të tjerët mua më shkruante Aderaldo dhe nuk isha kohë që të ngrija fletën, po kjo zot thotë që nuk ka patur. Okay, se më duk sikur në fakt po abuzoja unë, ndërkohë që unë kohën time nuk po e marr ato. Juria është njoftuar për gjitha dhe në përballjet e mëparshme. Kjo është e vetmja pyetje, kështu që përgëzoj edhe skuadrën e Silvanës, ajsa ko kam tani për t'ia ulën fjalën edhe të tjerëve për argumentat e tyre. Faleminderit. Nëse mund të lutjona? Po, patjetër. Shumë faleminderit Gresa, jo shumë e qeshur dhe në radhë të parë transmeton shumë energji pozitive, kështu që kjo është një gjë që e vlerësoj goxha dhe është një gjë shumë e këndshme të mund të përballesh në nivel pozitiv xhamë, qense në përgjithësi ne debatin dhe diskutimin e konceptojmë si një çështje për jeta vdekje dhe gjithmonë në terma personale si kulturë shqiptare. Shumë faleminderit dhe skuadrës Marin Barletit, vërtet një nivel shumë i mirë dhe shumë kënaqësi që të debatoni me ju. Unë doja të falenderoja sigurisht Zyrsh Dorisin. Zyrsh Dorisi kam përshtypjen nuk është këtu, por ka pasur shumë besim tek ne dhe sigurisht për të gjithë besimin, nxitjet që na ka dhënë, këshillat e vogla për cilat ne sigurisht i bëjmë pjesë të paketës son individuale tani për te debatit si shkon apo deri në çfarë pike mund të shkojë rezultati. Kështu ato janë gjëra që mbeten gjithmonë me ne përderisa janë këshilla konstruktive. Dua të falenderoja shumë skuadrën time sepse më ka dhënë një nga kënaqësitë më të mëdha, të them të drejtën, nga gjithë eksperjenca, tek vetja ime dhe tek antarët e skuadrës time, sepse kam parë se si me çdo provë të mundshme përmirësoheshim, se si arrinim të kuptonim dhe të thelloheshim edhe më tej, dhe të gjenim shtresa si përfaqësore dhe më të thella të gjërave dhe argumentave që paraqisnim, dhe dita ditës, edhe me argumentat dhe me sa kemi shkëmbyer, kam parë se si secila prej nesh është aftësuar më tepër dhe fal njëra tjetrës. Kështu që kjo është kënaqësia më e madhe, mund të them që mund të marr deri tani. Dhe nga ana tjetër dua të falenderoj shumë edhe Sajdevin, sepse është një hapësirë që është shumë e rrallë, të paktën në shoqërinë shqiptare, me të gjitha iniciativat që ka, përfshirë datën e fundit për të cilën shumë shpejt pres të mbaroj debati dhe t'i kutem një aplikimi të shpejtë. Kështu që shumë faleminderit. Realisht janë kënaqësi të vogla, por që jam shumë e sigurt që unë dhe gjithë të tjerët i marrin me vete për te formës që merr shkëmbimin. Dhe ne i mirëpresim aplikimet, edhe pse ndoshta adrenalina e momentit fundit sjell ide, po është mirë që deadline-et të radhës të merret kohë për të bërë aplikimet. Një këshill me që folëm. Sot ka qenë një ditë e gjatë, nuk e di a jeni kurioz për rezultatet e përballjeve të tjera? Sapo merrën dhe rezultatet e përballjes fundit? E jo. Kemi patur fitues UET-in, Fakultetin e Drejtësisë së Tiranës, Luarasin, Fakultetin Histori Filologji, dhe tani nga përballja me Universitetin Bujqësor dhe Fakultetin Ekonomik, ka dalë Fakulteti Ekonomik i Tiranës, dhe të gjashtët në rezultate do t'jemi ne,
presim nga juria. Me sa duket i keni futur në mendime dhe në diskutime, përderisa po vonohen, por realisht debati ishte shumë i mirë. Në datë 26, ne do të kemi një tjetër ditë maraton, duke nisur që në 9:30 me hedhjen e shorteut, kështu që në hedhjen e shorteut jeni të gjithë të mirë pritur. Dhe më pas do të ndajemi në dhomat përkatëse për debatet paralele dhe treshja më e mirë do t'jen finalistët të cilët përmes një kombinimit të shorteut dhe sistem pikëzimi për të qënë më fair, sistemi pikëzimi do aplikohet që në gjysmë finalet e radhës, pra që të gjashtja më e mirë, do bëtë një kombinim midis shorteut dhe sistemit pikëzimit për të qënë të balansuar midis rastësis dhe meritokracis, për të parë se si do bëhen përballjet mes skuadrave. Kështu që për të gjithë ne si ekip projekti ka qenë një rrugëtim dhe është një rrugëtim shumë i bukur. E nisëm para dy vitesh në auditoret, të parat kanë qenë auditoret e Barletit dhe Universitetit Mesdhetar, më pas ndodhi pandemia dhe izolimi, patëm një përshtatje teknologjike dhe shpresojmë që në nismat e radhës të kemi sa më shumë aktivitete fizike ose presim dhe nga aplikimet tuaja ide që ndoshta ne nuk kemi patur mundësinë të mendojmë dhe të na surprizoni. Ndonjë nga antarëve të tjerë nëse ka diçka për të thënë, për të ndarë gjatë këtij procesi të gjatë, ju rikujtoj hapësirën tonë të blogut, vërtet që këto argumenta dhe përgatitje që keni patur për këto përballje si brenda universiteteve dhe ndër universitare, është mirë që ti hidhni dhe ti keni diku, ju ndihmon jo vetëm për arsye pragmatike për CV apo vizibilitetin tuaj, por është mundësi e mirë që të kontriboni sado pak në diskutimin publik. Pastaj mendoj nëse vërtet keni bërë dhe kërkime të thelluara, këto janë tema shumë aktuale dhe për ata që janë viti 3 bachelor, pse jo mund të shërbejnë dhe si shtys për tema diplomash të profilëve të caktuara, sigurisht. Aderaldo, ke ndonjë gjë për të thënë? Se për të shkruar jemi shkruar. Përshëndetje gjithëve. Aderaldo, s'mbaj fare, më falni, s'mbaj fare gjatë kohës për të shkruar. Përshëndetje gjithëve. Njëherë për mua është një kënaqësi shumë e madhe, realisht kisha pjesë për herë të dytë si vjet të grupit të debatit, edhe pse vjet neve u ndërprerëm në mes debatet tona për shkak të pandemisë. Unë ju kujdes edhe nëse u shkruajta shumë herë, domthonjë gjatë të gjithë procesi i debatit, po ka qenë vetëm për të qenë sa më sigur që të ishte çdo gjë okay dhe un prandaj nga që nuk më kujtosh edhe mirë herën e fundit dhe prandaj ju shkruaj ta. Si un bësh aka po më shqip po shihen. Gjithsesi është super, është një eksperiencë shumë e bukur. Shpresojmë se jo edhe në herë të tjera, ne ndoshta nuk do jemi më student baletit se përfundojmë këtë vit, po të kemi ftesa dhe do ishte kënaqësi edhe për mua personalisht, isha pjesë e sinstret edhe të shoqërisë shoqëria për Shqipërinë e hapur. Se jo dhe në diskutime tjera. Edhe ne, si që thash, ju mirëpresim, kemi patur dhe debatet tjera për shembull për integritetin publik gjatë dhjetorit që është pasuar me një fushat, pra hapësirat janë jo vetëm brenda organizatave tonë, po gjithë fushës zhvillimit dhe shoqërisë civile, ne shpesh bëjmë dhe shpërndarje të thirrjeve të ndryshme apo të informacionit që mund të kenë nga partnerët tanë apo nga nisma të tjera paralele, kështu që realisht ju mirëpresim dhe i keni të gjitha dyert e hapura, edhe nëse për shembull keni dëshirë të propozoni ju një nismë të re, një problem që ju shqetëson në aspektin rinor dhe dëshironi që ta sillni në tryezë për ta sillur më pas në formën e projektit. Kështu që ju mirëpresim në çdo ide që mund të keni. Okej.
Me gjithë vonesën, jo vonesën, po kohën e gjatë që mori juria, besoj që ka qenë një diskutim shumë i thellë dhe i zjarrt. Nuk e di si e keni ndarë fjalën midis njëri tjetrit. Okej. Në të vërtetë lutuna ishte shumë e vështirë. Shumë e vërtet që na u desh pa kohë ta merrnim më gjerë gjatë. Ne kemi për të dyja skuadrat po nis nga po flas unë e pastaj do flas Megi dhe më pas Adajani. Të dyja skuadrat më pëlqen shumë. Unë kam ndjekur që në fillim të dyja skuadrat dhe kam qenë edhe te pjesa e trajnimit të tyre, edhe te pjesa e debateve të tyre midis u fakulteteve, në të dyja fakultetet që kemi sot. Mendoj doja pikërisht isha përsëri në fund, doja të shkoja curinë e tyre. Kam vënë një ndryshim shumë të madh te Marin Baleti, që në debatin e mëparshëm nuk është se ishin në nivelin e duhur. Nuk ju përmbajtën shumë mirë debatin e kaluar atyre shtyllave trajnimit që ne i kemi bërë her pas here, por pashë ndryshimin që kësaj radhe ishin të gjithë si skuadër të fuqizuar njëtrajtësisht, secili nga ta kishte përgatitur tezën e vet, dhe nuk ishte vetëm një lexim teze, por ishte edhe replikë e kundërshtarit, palët kundërshtare. Të dyja liderët e skuadrave kanë qenë shumë i kësaj radhe, deri në kaluar nuk është se kanë ndryshuar, liderat kanë qenë gjithmonë statike dhe kanë qenë shumë të dyja liderat. Vetëm pjesa e bashkëpunimit me skuadër ka qenë një problem. Më përpara po që pash që këtë debat nuk e gjeta më këtë lloj problemi, pra kanë ecur në mënyrë harmonike dhe janë vërtet për të vlerësuar. Unë të dyja skuadrat i përgëzoi, i dha një debat shumë të fryshëm dhe të bazuar në statistika këtë që kam rakun në pra të bazuar në fakte të vlerësueshme apo të gjetura të reale. Publikuara diku, dhe nxonë statistika të reja që nuk ishin të publikuara tashmë apo nuk ishin prek nga fakultetet të tjera. Faleminderit, Megi. Faleminderit, Anisa. Përshëndetje të gjithë studentët, edhe ju përgëzoj shumë për cilësinë e debatit në këtë round, që është për të vlerësuar, sepse ndryshimi është shumë evident nga debati paraprak në këtë të sotmin, kështu që për të dyja skuadrat kjo vlen po njësoj. Shumë bravo për përgatitjen, për kohën që keni marrë, për respektimin e të gjitha këshillave që ne ju kemi dhënë ato sezionet e shkurtra të trajnimit, sepse kjo ishte po ashtu goxha evidente me të gjithë ju. Për ne ishte shumë vështirë në parim që të evidentonim se cili ishte grupi pak më i mirë dhe të themi, edhe prandaj u zgjatëm kaq shumë edhe në diskutimin mes njëri tjetrit për të evidentuar edhe elementet më të vogla që mund të bënin diferencën. Më pëlqen shumë bashkëpunimi në grup që keni në skuadrën e Silvanës, Institutin e Studimeve Evropiane, dhe nga ana tjetër më pëlqen shumë fakti që Gresa nga ana e Universitetit Marin Baleti ka një folon publik shumë të mirë, një qëndrim shumë të mirë, një qasje shumë interesante dhe debatit. Kështu që në parim, kjo është thjesht një evidentim shumë i vogël që ne do t'i japim dhe themi të drejtën për të vazhduar në raundin tjetër njërës nga skuadrave, po keni shumë të bindur që për ne ishte shumë e vështirë, edhe cilësia e debatit që zhvilluat në këtë raund ishte shumë e mirë, kështu që ju lutem mbajeni këtë ritëm edhe në aktivitetet e tjera që do jeni të angazhuar. Suksese dhe ja kaloj fjalën Adajanit. Përshëndetje gjithë, shpesh herë më bie mua në vazhdimësi në kuriz vendimarja, në nëse shumë vështirë. Duhet të falenderoj, ishte një ndër debatet më të mira që kam ndjekur. Për gëzimin e gjithëve nuk, do me thëmë, vendimi jon ishte, si që thanë gjithë, marginal. Do me thëmë, e bazuar thjesht në ndoshta ndonjë tek disa gjëra minimale. Kaq do të thënë, kaq debat interesant ishte dhe për këtë vonuam. Mendoj se keni të gjithë një artikulim të shkëlqyeshëm, respektuat njëri tjetrin, donë se mund të kenë kaluar kohën pak. Tek ISO-ja keni një, do të thënë, një ndërlidhje skuadre që i keni shkëlqyeshëm. Mendoj se i keni rol të ndarë shumë të mira. Pikpamja Marin Baletit ka patur goxha përmirësime me hove të mëdha, për mendimin tim, kam patur disa problematika dhe kanë përmirësuar ndjeshëm ato. Për të mos mbajtur peng, për disa arsye shumë të vogla, jo sepse një skuadër është më mirë ose sepse është një më keq, po në nivele kaq larta duhet
pikëzohen ndoshta 2-3 gabime që janë bërë se sa tek argumentet. Ne kemi vendimi i jurisë është që të ja japim fitoren skuadrës Graces pra Marin Barletit. Arsyet janë shumë minimale, janë disa vuare për shumë që tek rasti Silvanës tek përmbledhja ishte një krasim të ishte paralelizim, ndërsa Gresa e bërin përmbledhje të sakt, ti në përgjithësi më duk si kur solet janë 2-3 argumente të reja që ndërsa nuk dollën tek pjestarët të tu. Edhe është një gjërat kyqe, dhe me thënë është një problematik që do s'do në rolin e përmbledhjes nuk duhen merren parasysh ato pika, dhe ndonse është një gjë teknike në parim, është një ndër një gjaje e vogël në parim, mund të bëjë diferencën e humbjes dhe fitores në një debat të nivelit kaq të lartë. Gjithashtu tek debati i dytë do doja shumë që kishte pak më shumë ndërthurje, mendoj se pikat e tua ishin saktë, Silvana. Por do doja që të paktën në rastin konkrete të thojë që dakord të bëja ka shumë problematika me njerëzimin, por ndoshta çfarë do përkisonte më tepër ndërlidhja e inteligjencës inteligjencës artificiale. Dhe doja thjesht pak më tepër angazhim nga ty, ideti ke shumë qarta, ke artikulim shkëlqyeshëm, mendoj që skuadra ISS keni një bashkësi të shumë të mirë. Shpresoj të mos ndidaloj këtu rrugëzimi. Shpresoj të shoh prapë në të ardhmen, në aktivitetet të ardhshme. Përgëzoj shumë gjithve, do më të një ishte prandaj në parim ishte një gjë aq minimale, sa që ishte e margjën i vogël që ata fitoren. Jeni të mirë për Marin Barletin. Më pëlqeu shumë që keni marrë një përmirësim shumë të mirë. Gresa, shumë mirë që kur bëm ato takimet të vogla tona, morë parasysh ato që diskutuam, pikëzimi është shumë kyç, përmbledhjen e bërë shumë të mirë. Skuadra tjetër e vuare që kishte bërë ndarjen shumë të saktë të argumenteve dhe të grupimit kishte bërë goxhat mirë dhe kishte një rrjedhshmëri që nuk e keni patur në shkuarën, po kishte shumë të qartë kësaj radhe. Kështu që në parim ishte një debatet në të knajshme që kam dëgjuar, mendoj se dhe me të thënë ishte një ndeshje shumë e mirë. Në parim shpresoj që të për skuadrën e ISS të vazhdoni debatin, të angazhoni ndoshta me sa devin e të ardhme. Mendoj që një skuadrë për të parë keni lëmë blimë në bresa në përgjësi dhe mendoj se keni dhe më të në premtime në të ardhmen në vazhdimësi, kështu që do i shikoj me qef. Në qofë se ka ndoshta liderat të sepistarë dhe skuadrës për të në qka, absolutisht më të tomin. Faleminderit. Faleminderit Juris dhe sidomos Adajanit që në këtë ditë të gjatë maraton ka patur gjithmonë peshën e rëndësishme që të shpallë rezultatin, kështu që faleminderit Adajan që ke pranuar këtë sfidë, po themi, pasi nuk është e thjeshtë. Unë personalisht si moderatore gjatë gjithë ditës që para dite deri më tani, në këtë 6 orarsh e kam shijuar çdo debat, pavarësisht se kemi patur dhe tema të përsëritura, nuk kemi mërzitur asnjëherë si ekip dhe këtë mund ta konfirmoj. Më vjen mirë që kemi dhe një farë balance në skuadrat e kualifikuara për gjysmën finale. Kemi 3 universitete jo publike dhe 3 publike. Kjo tregon që çdo lloj paragjykimi apo stereotipi në shoqërinë shqiptare nuk duhet marrë për bazë. Unë para se të bëjmë mbylljen, dëshiroj të di nëse dikush nga studentët ka ndonjë fjalë të fundit për të thënë dhe për të theksuar që dhe për skuadrën e ISS kjo nuk është një përfundimi rrugëtimit, ne ju presim në nismën nga fjala tek veprimi. Kështu që jeni gjithmonë këtu me ne, nuk është një mirupafshim, po është thjesht mbyllje një rrugëtimi të shkurtër, por që do të vijojmë më tej me nisma të tjera paralele. Ka dikush në një fjalë? Po, nëse mundam, ju lutem. Faleminderit për fjalën, sërish.
Në fakt, gjatë periudhës që juria po merrte vendimin, ne falenderuam njëri tjetrin, pra bëm atë seancën, po themi, të falenderimeve, dhe duke qenë se juria u rikthye tani, mua më kanë mbetur vetëm dy gjëra për të thënë, ose për të shtuar, për post falenderimit për Sajdevin, për Zyshe Smeraldën, që na ka mbështetur gjithmonë, edhe për kolegët e grupit tim, doja të ndalesha kryesisht tek falenderimi i juris, për, jo vetëm për vlerësimin sot, por për mësimin për të ardhur sot këtu ku ishim në këtë debat. Që do të thotë të gjitha trajnimet që ju bëtë me ne ishin realisht shumë të vlefshme dhe arsyeja kryesore pse ishim në këtë nivel sot, ose ne u kënaqëm me debatin dhe shijuam shumë sot, ishte absolutisht fal të gjitha këshillave tuaja dhe organizimit të Sajdevit në tërësi. Kështu që besoj kjo është më e rëndësishmja në fund dhe nga ana tjetër absolutisht, duke përmendur edhe skuadrën e Silvanës, edhe socializimi me njëri tjetrin, që do të thotë një socialitet që pse jo mos ta krijojmë edhe midis universiteteve apo midis nesh. Mua më bëhet shumë qefi që pata kënaqësinë t'ju njoh nga Silvana, Hëna edhe të gjitha vajzat e grupit. Ishit realisht aq shumë të mira saqë jo vetëm që nuk do të kisha asnjë lloj, po themi, pishmani apo diçka nëse nuk do të ishim ne skuadra e kualifikuar sot, por që do ju uroja suksese shumë të mëtejshme, jo vetëm në debat, por edhe në rrugtimin tuaj të përditshëm të jetës tuaj apo të profesionit edhe asaj që ju keni zgjedhur. Kështu që realisht dua t'ju falenderoj të gjithëve. Nga juria për vlerësimin, i çmoj shumë të gjitha këshillat tuaja dhe ato që ju that sot. Urojmë që të jemi akoma më mirë në të ardhmen, jo vetëm ne, po të gjithë që po trajnohemi nga ju dhe jemi pjesë e këtij debati. Suksese vajza, edhe shumë faleminderit të gjithëve për vëmendjen dhe për të gjithë organizimin. Vajza dhe djem. Të kemi dhe djem, patjetër. Po, ndjes. Edhe djem të gjithë. Unë doja vetëm të thoja diçka shumë shkurtër për mos përsëritur veten. Në fakt e vlerësoj shumë të gjithë rrjedhën logjike që bëri edhe Adan në momentin e shpalljes së vendimit, sigurisht, edhe të gjithë argumentat e pikasur, detajet që kanë vënë në dukje secili prej anëtarëve të jurisë, sepse besoj që janë që të gjitha detajet cilat në ndihmojnë edhe ne në përmjërsimin ton individual dhe mëtej edhe në punë të tjera në skuadër, për të mos përsitur edhe njëherë vlerësimet, si kurse e thash edhe falenderimet, për thjesht ta them me qënë se juria nuk e dëgjoj, në emrin tim dhe të skuadrës në fakt, përveç falenderimit për Zysh Dorisin që rigjej rastin ta them që ajo të mund të ta dëgjoj patjetër, dhe falenderimin për jurin për gjithë vëmendjen, doja thjesht të theksoja që realisht për ne kënaqësi shumë e madhe ka qenë të mund të vërenim njëri tjetrin të rritej me jo shumë por me dy debate. Pra dy raunde, të cilat sigurisht kanë një punë në prapaskend që nuk është e dukshme, por realisht edhe ne jemi të qeshur dhe jemi shumë të gëzuar paktën me faktin që bëmi një performancë të mirë dhe një performancë që erdhi duke u rritur. Dhe kjo është vlera më e madhe dhe sigurisht është diçka që e bën të gjithë eksperiencën që të mbahet mend me një përzemërsi shumë të madhe nga ne. Kështu që do ju uroja grupit të Grace-së personalisht dhe të gjithë anëtarëve të skuadrës së bashku me Zyshën trajnuese shumë suksese. Sigurisht në momentin kur përballen dy skuadra ka edhe një lidhje afektive në këtë pikë, të shikojmë se si do shkojë në raundet e tjera, kështu që patjetër do jetë shumë kënaqësi për ne që mund të dëgjojmë si do vijojë debati dhe patjetër të mund të festojmë këtë rritje kapacitete që bëhet me sërinjve dhe me studentëve. Shumë faleminderit. Faleminderit gjithëve dhe sigurisht në përballjet e ardhshme jeni të mirëpritur dhe të vini si audiencë apo të bëni dhe tifo për skuadrat tuaja të preferuara tashmë. Është një përballje e fortë, mund të themi, ka qenë një ditë shumë e gjatë për të gjithë ne, por shumë me shumë kënaqësi brenda. Dhe unë për të mbyllur dëshiroj t'ju falenderoj të gjithve juve edhe njëherë, të gjitha 12 skuadrave që janë përballur sot, së bashku me 12 mentorët përkatës nga qytetet e Tiranës, Durrësit dhe të Vlorës, antarëve të juris që kanë qëndruar me ne gjatë gjithë kohës dhe të kujdesshëm dhe të vëmendshëm jo vetëm për përgatitjen tuaj, po dhe për detajet, dhe uroj që juve këto këshilla të sotme t'i reflektoni dhe të vijoni duke u rritur edhe më tej deri në pse jo në përballjen e finaleve, kështu që ju uroj të gjithëve një fundjavë sa më të bukur. Faleminderit, suksese dhe
mos harroni gjithmonë keni një derë të hapur për nisma rinore në Sajdev dhe me mbështetjen e OSFA. Faleminderit. Fundjavë të bukur. Faleminderit. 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 Miropafshim gjithë të mirat. Miropafshim.